Nuk bie ndesh as me Kushtetutën. Gjykata Europiane e të Drejtave të Njeriut ka gjykuar se pezullimi nuk është në kundërshtim me Konventën Europiane të Drejtave të Njeriut. Dhe kjo është evidente. Edi Rama ka hallin se është në radhë, është në radhë, pas lubisë, e keni marrë vesh ju që është nda dosja dysh, dosja e lubisë dhe dosja e Ramës. Nuk flen ma dosja e Ramës. Jo, nuk mund të flerë ma dosja e Ramës. Dhe ai tani po po bën gjithçka për të përdorur lubinë si parzmore. Si parzmore. Shqiptarët nuk do jenë.